Sot të gjithë fëmijët gëzojnë festën e tyre të një qershorit. Më shumë se sa çdo ditë tjetër, ata kërkojnë vëmendjen e prindërve dhe të shtetit. Më një qershor jo vetëm festohet, por kjo ditë njihet për sensibilizimin për t'i thënë jo dhunës, bullizimit dhe abuzimeve të tjera ndaj fëmijëve. Në një qershori nuk është vetëm dita e aktiviteteve ku fëmijët të gëzojnë ditën e tyre, por është një ditë ku kërkon një vëmendje shumë të veçantë nga pushteti qendror, nga pushteti lokal, kushton një vëmendje nga mësuesit, nga prindrit, pasi quhet edhe një ditë sensibilizimi për t'i thënë jo bullizmit, jo dhunës dhe pro dashurisë, pro për kujdesjes të këtyre fëmijëve. Si çdo vit, një qershori, pavarësisht se gjithë pjesa e vitit është mbuluar me aktivitete, me pjesën e zhvillimit të procesit mësimor, por sot në të gjitha kopshet, në të gjitha shkollat, festohet një qershori nëpërmjet aktiviteteve të tyre, ku disa kopshe i bëjnë aktivitetet pranë ambientit të tyre të këndshëm, njëkohësisht dhe një pjesë tjetër e mirë zhvillon aktivitetin këtu tek Odeoni me fëmijët e tyre. Fillon aktiviteti tani në orën 9 dhe vazhdon edhe në pjesën e orarit të mbasdites ku vijojnë nga kopshet e tjera, njëkohësisht do ketë dhe një aktivitet nga qendra kulturore e fëmijëve ku marrin pjesë të gjithë fëmijët e shkollave të ndryshme. Në këtë ditë kaq të bukur të një qershorit, mesazhi im është t'ja ushtojmë buzëqeshjen, t'ja ushtojmë lumturinë, t'ja ushtojmë gëzimin fëmijëve. Dhe njëkohësisht të falenderojmë prindrit që cilët për kujdesen dhe janë aq shumë të obliguar pas fëmijëve tanë. Ku ka më bukur se të festosh një qershorin? Të gjithë fëmijëve ju uroj shëndet, të jenë të lumtur dhe të gëzuar gjithë jetën. Mos shteroj asnjë një qershori sepse janë yjet e çdo shtëpie. Një qershori në qytetin e Pogradecit ishte i mbushur me aktivitete të larmishme nga të gjithë fëmijët, ku nuk mungoi aktiviteti nga qendra arsimore, ku nëpërmjet këngëve e kërcimeve fëmijët përcënon mesazhet e tyre nën moton jemi yjet e botës së re. Festo me ne, jemi dashuri. Ne jemi yjet e botës së re. Një qershori e ka origjinën nga Shtetet e Bashkuara dhe Kina. Dita e fëmijëve u vendos në datën 1 qershor, sepse në këtë datë është mbajtur konferenca botërore e mirëqenies së fëmijëve në Gjenev në vitin 1925.